Prefektura e Qarkut Shkodër ka informuar për punën e bërë gjatë së në vind të operacioneve në Qarkut Shkodër në luftin kundër zjarëve. Kështu kanë vjuar operacionet për shuar në zjarëve në dy vatëm problematike atë të, të tërbunin në bashkin Puk dhe fletë të bashkis Fusharës. Në tërbun kanë marë pjesë në operacion 150 ushtarë dhe rrëth gjarjet forca të repari zjarëfikës, sektorit pjor dhe komunitetit të mbështitë nga helikopterit nga aeri. Përshkuar dhe djegur rreth 40 hektarë ndërsa në fletë të bashkisë fushares kanë marrë pjesë rreshtat të forcës njësisë administrative blerim dhe janë bërë dhe me helikopterët nga ajri janë përshkuar dhe djegur rreth 35 hektarë të dy operacionin janë djegur dhe monitoruar nga drejtues kryesor të agjencisë së mbrojtjes civile Dhe në vetëm bramë se mësuesi Vat Razjar në malin e Turbunit është në kontroll në 70% të vatrës, ndërsa pjesa lindore në vendin e qytetit Fush Kumulli mbetet problematike, ndërsa për ditën e dielës rënë dakord të mbështet ndërhyrja forcë të, të, të angazhuar nga bashkia rreth 50 forcë pjesëtare të, të reparit zarfikës sektorit pijor dhe administrata, edhe me 50 ushtar, veprimtar të cilëve do të mbështeten me helikopterët nga ajri. Vatra zjarrit në fletë të bashkisë fushare zvartën të jetë shumë aktive, nga bashkja do të marrin pjesë në operacion rrëth 50 forës në bështeturë nga 50 forës e ushtrisë dhe në fluturimit e nga ajri, gjatë aksionit të shtunja në gjithër disa prelë në zonën e rezervuarit të kukajve në trejtojnë në bashkisë pukë për të cilin kërkuar ekspertë përkatës për, për neutralizimin e tyre.